Vazhdojmë ne edhe më tej, ku kemi në linjë të drejt për drejtë kolegën tonë Abibe Qaili, ku do të flasim pikërisht për, mund të themi, një rritje të ndjeshëm që ka marrë tani më gripi në vendin tonë, ku e kemi aty me mjekën familjare Sefjane Belqishta. Besoj që Abibe dëgjohemi, mirëmëngjesi nga ne në studio. Mirëmëngjesi Rejhane, po si që dim kohëve të fundit është rritur ndjeshëm numri i të prekurve me raste e gripit në vend, numri të prekurve është rritur ndjeshëm, edhe autoritetet qendetësore u bëjnë apele qytetarëve që të jenë të kujdesshëm dhe të vaksinohen. Por më shumë informacione rreth këtij gripi sezonal kam kënaqësinë të kem këtu pranë meje mjekën Sefjane Belqishtja. Përshëndetje dhe faleminderit që je pjesë e emisionit Ritmi i ditës. Përshëndetje Rehane, përshëndetje dhe shikues të nderuar. Do të tregoj se tani virusin vjen prej fjalës latine që do të thotë helm. Do të thotë ky virusi ngjitet në çdo sipërfaqe të trupit, në çdo qelizë, në pemët, në perimet, si dhe te kafshët gjithashtu. Tani është sezona e gripit, një sezon ku mund paraqitet gripi prej muajit tetor që mund të zgjasë edhe deri në muajin maj. Kemi dy tipet që përmenden më tepër që përhapet ke popullata jonë, është tipi A dhe tipi B. Virusi i tipit A është përcjellja prej kafshëve ke njeriu, kurse tipi B është njeri me njeri përcjellet virusi i gripit. Virusi i gripit të tipit B është pak më i lehtë dhe shumë më lehtë mund të shërohet, kurse virusi i tipit A prej kafshëve te njeriu është pak më i rëndë se mund të paraqiten edhe komplikimet. Virusi paraqet edhe komplikime më tepër në organet e sipërme të frymarrjes, si dhe në organet e poshtme të frymarrjes. Gjithashtu prek edhe muskujt në trupin tonë dhe marrin një ndezje të muskulit, që është një miozit, dhe mundet të preket edhe sistemi kardiovaskular, ku mund të merret edhe ndezje e vetë muskulit të zemrës si miokardit, paraqitet ke disa pacient. Si dhe virusi mund të preke edhe pjesën e trunit, si encefalit, që kemi të disa persona mund paraqiten si formë të paralizës apo në koma ata pacient. Si dhe kemi në prekjen e organeve të veshkëve, ku mund të ketë një insuficiencë renale që është ndonjëherë fatale edhe te disa pacientë që vjen deri në dializë ke ata. Si dhe ke organet urogenitale, si dhe ke gratë shtatzane, ke fëmijët prej moshës 6 vjeçare, se imuniteti deri në 6 muajsh dhe imuniteti deri në 6 muaj kanë të prej nanës të ruajtur, mirë po mbas 6 muaj fillon të dobësohet ata dhe ata mund të preken prej virusit të gripit, si dhe fëmijët shkollor, që janë në ambiente të mbyllura, një teshitje e dënjenit apo kollitje mund të përcjellë virusin. Si dhe pacientët që janë me smundjet kronike, astma, smundjet respiratore, smundjet kardiovaskulare, diabetin që kanë ata, si dhe pacientët që janë me moshën mbi 65 vjeçar. Apelojmë të këta pacientë që të vinë të marrin këtë vaksinën për sezonale, e cila mund të jetë në muajin tetor fillon, mirë po mund të vazhdojë muajin nëntor edhe deri në maj. Simbasim nëse kanë simptome ata pacientë, një teshitje, kollitje, që ata nuk mund të merret vaksina, ato ditë mund të zgjatet mande të merret. Mirë po si vjetë është më interesante se në këto virusin A dhe tipit A dhe B është bashkangjit edhe Covid-i si mutacion. Mirë po Covid-i prek më tepër organet e frymarrjes. Kemi ashtu raste që janë paraqit kur kemi bërë edhe testet. Për të dalluar neve se cili virus është, jemi të detyruar të bëjmë në ordinancat tona laboratori. Sipas laboratorive do të shohim se cili tip është i prekun më tepër te ata pacient. Si dhe u japim edhe këshilla. Edhe çdo vit ne bëjmë planifikimin e pacientëve që janë me smundje kronike dhe me pacientët që janë mbi të moshuar, si dhe pacientët që janë me hemoterapi dhe pacientët e vegjël, fëmijët, të cilët janë me imunitetin që kanë më të dobët, bëjnë caktimin e vaksinave, e cila është falas nga vetë sistemi shëndetësor. Po cilat janë simptomat më të shpeshta që paraqiten tek pacientët këtë sezon? Këtë sezon simptomi i parë mund të jenë
si befasi, një temperaturë e lartë mbi 39 gradë deri në 40 gradë. Ajo zgjatën vetëm një ditë. Nëse zgjatën temperaturat mbi 2 ditë apo 3 ditë, do të thotë është bashkangjitet edhe një bakterie tjetër këtij virusit që është bë komplikim ke ata pacient. Kanë kolitje, kanë teshitje, dhimbje në muskujt, janë të lodhun, janë si të përgjumshëm ata pacient dhe nuk kanë koncentrim sa duhet. Po çfarë e dallon gripin sezonal nga ftojet e zakonshme? Gripi sezonal si cekëm fillon më njëherë me temperaturë të lartë, kurse ftofja është një rrjedhje hundës, një teshitje e cila mund të kalojë me për disa ditë, 2-3 ditë deri në 7 ditë mund të zgjate. Po sa i rrezikshëm mund të bëhet gripi nëse nuk trajtohet në kohë, veçanërisht për personat me sëmundje të tjera shoqëruese? Nëse nuk trajtohet, nëse pacientët nuk paraqiten ke mjeku am, ata vetë bëjnë ndonjë trajtim atyne, mund të bëhet komplikim, një njeri tjetër të vijë afër atyne me ndonjë sëmundje tjetër, për shembull bakteriale, mund t'i ngjitet dhe të komplikohet. Komplikimet më të shpeshta janë në organet e poshtme të frymarrjes, që mund të marrë një pneumoni, e cila mund të jetë edhe fatale te disa persona, qoftë fëmijët, qoftë të rritunit. Si dhe organet e sipërme të frymarrjes mund të merret sinuzite, kanë disa ndezje të sinuzve, qoftë frontal apo maksillar, si dhe otitet, ndezjet e veshit të ata persona, që te dikush mund të shkojë se nëse prekën edhe sistemin nervor, do në thotë mundet edhe ndëgjimi të humbet të ata persona. Po, janë raportuar 2 viktima si pasojë e gripit, cilët janë grupet më të rrezikuara që mund të zhvillojnë forma të rënda të sëmundjes. Më tepër format e rënda të sëmundjeve i prek fëmijët prej 6 muajsh, të cilët nuk kanë imunitet sa të duhun, janë anemik apo kanë ndonjë sëmundje tjetër përcjellëse, si dhe këta me grup moshat mbi 65 vjet dhe me sëmundjet kronike që i kanë ata pacient. Po ka filluar fushata e vaksinimit kundër gripit, sa janë imunizuar deri më tani? Tani folim për ordinancën, ke neve gati të ata persona që i kemi planifiku, 30% aty në është mbush për vaksinimin, edhe ta shpresim ditë të tjera kur do t'i thirin. Edhe thirrja e pacientëve se ne bëjnë saktimin në vetë mjekët am, ma shumë se 5 ditë nuk zgjatet, për 5 ditë u bët termini për ta marrë atë vaksinën. Edhe persona që i kemi në për shtëpia, që nuk mund të lëvizin, më japim neve vërtetime në punktet të vaksinimit edhe shkojnë në shtëpi i vaksinojnë ata persona. Po sa e rëndësishme, sa efektive është vaksina e këtij gripi? Si qarkullojnë aktualisht në Maqedoni? Efikasiteti i kësaj vaksinës është se bën parandalimin e sëmundjeve të ndryshme, parandalimin e komplikimeve, dhe atë personi merr një jetë më kvalitative dhe nuk mund të sëmuhet, mund të kapë simptomet, por shumë lehtë mund t'i kalojë ata simptome. Dhe do të them se edhe virusi vaksina nuk është ngjitëse, është një mbrojtje për organizmin tonë. A pritet që numri i rasteve të rritet më tej gjatë muajve në vijim dhe cilët janë masa parandaluese që duhet të ndërmerren nga qytetarët? Mund të pritet se ende janë në për shkolla, në për punë, pacientë njëni të teshite mund bëhet të përcjelle ose të kollitet, mund të përcjelle sëmundjen ke persona tjerë. Edhe mund të jenë të rrezikum persona që gjenden afër atyne. Parandalimi është larja e duarve, ushqimi më tepër me çaja të ngrohta, supa të ngrohta, të bëjnë ka një tush të ngrohtë, teshat që i përdorin jashtë të mrenda mos i përdorin në për shtëpia, t'i nxjerrin ata tesha ose të ajrosen ose me ila të veshin tjera për në asnjë mos të përzihen teshat e jashtme me teshat e shtëpisë. Si dhe ushqimet, pemët sezonale që kemi rushin, gështenjat, kungullin, dhe pemët tjera dhe mundemi edhe pemët të thata që janë si rushi i thatë, kumbullat e thata, mollat shumica e pacientëve që nuk mund t'i përcjellin këta që kanë probleme me organet e tretjes, ata mund të marrin në formë të tabletare, u japim në formë vitaminave aty në pacient. Pra edhe nëse fëmijët mendojnë që është një grip i lehtë, a rekomandohet që nuk duhet të shkojnë në shkolla apo në përqerdhje? Nëse është me terapia e fëmijës, me vitamina, me se mund të shkojë, vetëm nëse kollitet,
atëherë ma mirë të rinë shpi 3 ditë, pa pastaj të shkoje. Se me anë të kollitjes mund të stërpiket, ato pikat, edhe ata mund të përcilin, se nësi përfaqen rinë ma shumë se 24 orë virusi. Faleminderit për këto informacione. Faleminderit. Po Rejhane, pra si që se ecekja dhe mjekja për të mbrojtur nga ky grip sezonal duhet të vakcinohemi më tepër për të fëmijët, të moshuarit dhe personat me sëmundje kronike. Vakcinimi vazhdon edhe në qendrat e shëndetit publik në të gjithë vendin. Pra këto ishin të gjitha informacionet që kisha përgatitur për sot. Të faleminderit të shumë Habibe për gjitha këto informacione që i ndas bashku me doktoreshën Sfiane Bellçishta. Shpresoj që ky grip të ndalë sa do pak me këtë hovë që themi që ka marrë, po duke pasur parasysh se jemi edhe në stinën e të ftohjes, dimrit, të vjeshtës, janë këto gripe prezente.